Si pas marveshjes 5-vjeçare, rojet bregdetare turke shërbyen për të mbrojtur portat e Evropës në këmbim të miliarda eurove për të ndimuar në pranimin e refugjatve sirian. Marveshja është gjithashtu një nga avantajet e pakta që imbeten Turqis në shkëmbimet e saj me Evropën. Marveshja për refugjatët është rruga vetme ku ne shohim një moment real dhe pozitiv në marrëdhëniet Turqi-BE dhe për këtë arsye ajo mbetet një komponent kritik i kësaj marrëdhënie sot. Por marveshja është nën tension me refugjatët e kapur në mes të debateve. Ankaraja po akuzon Athinën për kthimin e palishëm të refugjatëve në Turqi, një akuzë që Greqia e mohon. Vitin e kaluar, Turqia hapi përkohësisht kufirin e saj grek për migrantët, pasi akuzoi BE-n për shkeljet marveshjes. Tani Ankaraja dëshiron që marveshja të rishikohet. Turqia nuk ka qenë asnjëherë kënaqur me marveshjen që nga fillimi, sepse Bashkimi Evropian nuk i ka përmbushur premtimet që priste Turqia. Ankaraja po bën presion për të patur një kontroll më të madh mbi fondet e BE-s, për të mbuluar kostot e arsimit dhe kujdesit shëndetësor për refugjatët sirian. Ankaraja gjithashtu thot se premtimi për udhëtime pa vizë për qytetarët e saj në BE nuk është përmbushur. Por marrëveshja e refugjatëve po i siguron Ankaras një mbrojtje të rëndësishme diplomatike. Çështjet e të drejtave të njerëzit apo çështjet e tjera të lidhura me ekonominë mund të sillin probleme për Turqinë, për shembull në formën e sanksioneve. Por ato janë marrë si thua peng për shkak të çështjes refugjatëve. Kështu që vendeve evropiane u mungon në një farmasë çdo lloj presioni apo çdo lloj avantazhi që mund të kishin mbi Ankaran. Kritikët e akuzojnë BE-n se ka dështuar të mbajë një qëndrim të ashpër ndaj Ankaras lidhur me përkeqësimin e të drejtave të njerëzit. Ka pak pritshmëri që thirrjet e disa vendeve anëtare të BE-s për sanksionet e ashpra ndaj Turqisë do të merren parasysh në samitin e BE-s këtë muaj. Por me sondazhet e fundit të opinionit që tregojnë rritjen e pakënaqësisë publike në Turqi ndaj refugjatëve sirian, qeveria turke mund të paguajë një çmim të rënd politik për marrëveshjen e refugjatëve. How long can Turkey cope with this problem? Për sa kohë mund ta përballoj Turqia e vet me këtë problem? Partitë politike në zgjedhjet e ardhshme patjetër do të përdorin temën e emigrantëve sirian ose refugjatëve në përgjithësi si një çështje të madhe politike së brendshme. 3 milion apo më shumë refugjatë sirian që janë në Turqi, të cilët kanë pak perspektivë për të kthyer në vendin e tyre, duket se janë të destinuar të vazhdojnë të qëndrojnë peng në llogaritë e ndërlikuara politike të rajonit.